mendon që vajzat bëjnë më shumë për prenderet? Po. Jo, s'mendoj. Jo, tu që është vrës më nën? Nëjse se kërë. Po që bëjnë për prenderet? Po e vërtet. Që tu njës për vetës, e në mendoj që edhe djemët. Ta shë edhe vajzat. Normal, amo, une për vetë jam shumë i lidhë me prendë, sidomos me mamin. Në mëndon së më i heqë asë një sekundë për ta. Edhe di që... Kujdesesh, shkëndendja me... Nej, se halo së është bo për më kujdes për ta, amo... E di, kujdesesh, kujdesesh edhe kërë e bo një telefonat? Telefonat, unë qëto vjetë i kam, dhe me thonë nuk shoj kërkom pa i tregu halo mamit. Dikur që ditet halo, po... Jo, së që di, kjo është përshamë. Dhe se desë vazhdojnë me qëtë... A gjelëzën ti me ti? Jo, asë një harpë. A din qysh, e ka një super lidhje, normal që mami krejtve në afrën njëjtë, nuk në andonë. Po, nështë spoditash mënyra që shkujta e shprej në dajnonës, babit, është nështë shumë afrët sësot që unë e di me shprej. Edhe më pëlqenë shumë lidhja që e ka në dhe që nuk është toksike as pak. Në të aspektin që nuk kalion kur në diçka që s'duhet me kom, për shambull, mu përzi ose... Diçka e ti. A i martu tja pa martu? Po, po, i martu. Okej, du me thonë, sigurisht, lidhja është e trefesh, du me thonë, djali, nona edhe nusja jote. Se kur është djali i lidhën, pa dushim që është edhe... Po, në qatë aspektet është nuk kalion toksike. Nuk kalion toksike, shumë e bukur. Te, kujte mje që tash? Une që tash për më. A egziston femra ideale për vëllo? Po qëfar? Po qëfar pyti? Shumë pytit e mira. Shumë pytit e mira dhe pak të fështira. A din qysh, edhe dikush partnerin ta mundet me pas vëllo dhe une kisha mujtë nështë ta kur mës me kon ideale qysh mundet me kon në mendjen e tëre. E mira e të mirës është që vëllo jam me kon i ljumë tërë, me pas ljumëturi, edhe mësë me haru motre. Qa jo, për ndryshe, se di që me thonë... Kura i ndihet mirë... Kura i ndihet mirë, asë një nuk jena perfekt si njerëzë dhe... Njeri ju i zemrë, si që është motra dhe nana ndihet mirë. E vërtet, krejtë e kena në është të një këmet. Këja dëshiroj edhe vëllau tim, që e përshëndes shumë. E përshëndes shumë. Nuk e përshëndes nanën që e patë të lidhjen, të përmendëm. Se motrës mui me thonë, se që ku e ki. Ta që e kam ra dhe nane, po më doke, da? Po, ti me. Ajte. E di përgjigjën, po ajte, po e pës. A më shumë bëm vlaj për motrën, apo motra për vla? Qëtu e nasi njëjtë, dhëtë. Se herë bëjën e shumë për time, po ka në herë kjo ma këthenë, bënë shumë për mungë, që që me thonë ta shumë e bëjë ma shumë, mos t'i në hakë. A ma timja a bënë ma shumë, nështë ta pak? Sa për qenë bënë pak? Bënë, timja bënë. Se ti po bëjshë për nanën ma shumë? Jo, po unë jam përgjësia, ma me nanën jam lidhën, e kam qashtu që për të për një me gjithë që ka bëjë, po këtë ras timja me nej që bënë pak ma shumë për mungë, se sa unë për timën. Në fakt, femrat, motrat e shprejnë ma shumë dhe shprejnë. Po e shprejnë, kjo e shprejnë. Me shkujt nuk din me shprejnë. Njës din me shprejnë, që unë e kam qatë dëpsi. Na motrat lypin pak ma shumë. Kjo me ndonë, po unë e me ndoj të këndërtën, se në gjdo hap tjetës tam prej kur kom qenë fmi, kujta ka qenë prezentë dhe me thonë drejten, nuk më ka mungu kur gjë prej anës ti. Një farë mënyre e ka lujtë dhe si një rëll prindit, se është 6 vite gjysë maj madhë, po. Edhe prapë unë e thëmë që qka ka bo kujta, unë e smuj me ja këthy, edhe pse këmë e ndonë që unë e bëj ma shumë. Ndoshta, kjo është arsia që ti bën ma shumë, sepse nuk mundesh me ja këthy, nuk e ime imaginën do të sa ma shumë që bën duke që po e kompenzon që ato. Qa shtu me në, da? Apo flituron ti? Po, mami. Kujte e giranën. Kujte e giranën.